Roma dhe mirë se u gjej është e premte 24 prill. Këto janë ngjarjet kryesore për ditën e sotme. Ministri I Brendshëm Tahiri dhe ambasadori Gjerman Hoffman kanë bashkuar në Morin zërin për të kërkuar shqiptarëve të ndalin eksodin drejt vendeve të bashkimit Europian. Do të riktheheni. Duke e përdorur politikisht fenomenin, jemi të vetëdijshëm për varfrin, por nuk dilet prej tij nga kriminalët. Një përgjigje ka dhënë Meta edhe ndaj kritikave të majorancës, jemi të hapur ndaj kritikave, por majoranca po punon mirë, kështu ka thënë kreu I LSI-s dhe kryetari I parlamentit, do të na raportojë Klementina Cinkullari pas pak, por do të flasim për eksodin edhe për romët në Elbasan me Belinda Ruçaj drejt për drejtë nga studio e këtij qyteti. Vendimi I gjykatës kushtetuese ka qenë unanim dhe ai ligj binte ndesh me kompetencat e një institucioni tjetër. Kishte gjithashtu rrezikun që mund përdorej për interesa politike. Andi Qosja ka folur me ekspertë të cilët mendojnë se ligji për byron e hetimit kishte shumë probleme. Do të shohim se çfarë do të ndodhë me të në të ardhmen. Një grup prej 50 vjetësh nga Somalia, Afganistani e Siria u përfshin në incidentin e rëndë që mori jetën 14 klandestinëve që synonin të kalonin kufirin nga Maqedonia drejt Serbisë e më pas ndoshta drejt Hungarisë. Anjol Hamzaj ka gjitha detajet, pas pak do të jetë live. Champions League nuk ka zhgënjur as në gjysmë finale, shorti I Unionit ka vënë Barcelonën përballë Bayernit të Munichit dhe Juventusin me Real Madridin. Ledi Tafaj do të na japë detajet se çfarë do të ndodhë me këto ndeshje, ku do të luhen dhe pritshmëritë. Kush do të jetë fituesi. Pas pak. Fillojmë më gjërësisht me ngjarjet kryesore të ditës së sotme. Kryefjala mbetet për eksodin, largimet dhe azil kërkuesit nga Shqipëria. Ministri I Brendshëm Samir Tahiri dhe ambasadori Gjerman Hoffman kanë vajtur vetë të inspektojnë pikën e kalimit kufitar të Morinës nga Shqipëria drejt Kosovës për të bërthirje që të ndalohet eksodi e azil kërkuesve shqiptar. Thirrje për të përshpejtuar gjithashtu edhe procedurat e kthimit ka bërë Tahiri, ndërsa diplomati gjerman përsëriti edhe një herë se vendi I tij nuk jep azil për çështje ekonomike. Nga pika doganore e Morinës në Kukës, ku kanë inspektuar procedurat e aplikimit për të kaluar kufirit, ministri I Brendshëm Samir Tahiri dhe ambasadori gjerman Helmut Hoffmann kanë ripërsëritur se të gjithë shtetasit shqiptar që kanë aplikuar për azil ekonomik në Gjermani do të rikthehen. Ministri Tahiri theksoi se janë forcuar kontrollet për kalimin e doganës si nga toka, në aeroport edhe në porte, ndërsa u shpreh se të hënën do të shkojë në Gjermani, ku do t'i kërkoj homologu gjerman për shpejtim të procedurave të kthimit të azilantëve. Unë kam biseduar me kolegët ministrë të Bashkimit Evropian dhe të hënën kam dhe një vizitë në Gjermani për të takuar kolegun atje dhe për t'i kërkuar rishikimin e procedurave të shqyrtimit të kërkesave për azil. Në mënyrë që ato të jenë sa më të shkurtra dhe mos të shërbejnë si faktor ftues ose tërheqës për qytetarët shqiptar në të gjitha rastet. Në të njëjtën linjë ishte edhe qëndrimi I diplomatit Helmut Hoffmann, që për të disa të nëherë rithekësoi se vendi I tij nuk jep azil ekonomik. Dëshiroj të shfrytëzoj edhe një herë rastin për të ripërsëritur thirrjen time drejtuar të gjithë shqiptarëve, për të mos e marr rrugën drejt Gjermanisë, për të aplikuar atje për azil. Për të gjitha rastet do të merren procedura të caktuara të verifikimit, që në rastin më të përgjithshëm zgjasin 2 deri në 3 muaj, por që gjithsesi jemi duke punuar që t'i shkurtojmë. Në pjesën më dërmuese të tyre, të gjithë këta shtetas do të rikthehen në vend. Edhe një herë dëshiroj të theksoj se në Gjermani nuk ekziston e drejta e azilit ekonomik. Gjatë muajve të fundit, mijëra shqiptar janë larguar nga vendi në drejtim të shteteve të bashkimit Europian për të kërkuar azil ekonomik. Për azilin do të flasim edhe me zëvendës ministren e brendshme Elona Gjebrea në edicionin e lajmeve në pjesën e intervistës drejt përfundimit të tij. Por ndërkohë do të flasim për eksodin pasi ka gjetur momentin sot të përmend arsyet e eksodit, por edhe keq kuptimet apo përdorimet nga elementët kriminal. Kreu I Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe kryetari I parlamentit Ilir Meta, Klementina Cinkullari, cili ishte realisht reagimi I zotit Meta për eksodin? Po thuese në të njëjtën linjë me alatin e tij në qeverisje, me zotin Edi Rama, që gjen arsye varfërin, por edhe atë keq përdorim që sipas tyre po I bëhet nga struktura kriminale, nga organizata kriminale që po I binin shqiptarët se po mund të shkojnë në Gjermani dhe të kërkojnë atje dhe në vendet të tjera të BE-s azil ekonomik, pavarësisht se gjatë ditëve të fundit të gjithë diplomatët në një zë thonë se kjo nuk mund të ndodhë kurse si. Por ajo çfarë diferencoi sot zotin Ilir Meta të paktën nga pjesa tjetër e
qeveritarëve që kanë reaguar deri më tani për eksodin ishte një mea culpa, le të themi, dhe një kërkesë drejtuar edhe vetes, por natyrisht edhe pjesës tjetër qeveritare që të bëjnë më shumë për të mbajtur këtu në Shqipëri qytetarët shqiptar, po ashtu ai lëshoi edhe një thirrje që duket se ju adresua drejt për së drejti opozitës shqiptare të mos e përdorë këtë fluks të shqiptarëve drejt BE-s për qëllime politike, pasi do të marrim efektin e kundërt. Në vend që t'i frenojmë, do t'i nxisim ata të largohen nga vendi ynë, tha zoti Meta. Apelet kryesorë ja sill kronika. Varfërin dhe manipulimin nga organizatat kriminale gjen edhe kreu I LSI-s Ilir Meta si arsye për eksodin e shqiptarëve drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Por bashkë me motivet krye parlamentari Ilir Meta lëshoi edhe apelin drejtuar opozitës që largimet të mos përdoren politikisht. Shkak të krizës së zgjatur ekonomike në rajon dhe në eurozonë dhe vështirësive të jetesës, sidomos në disa nga zonat me një varfëri më të theksuar në vend, padyshim që ka tendenca eksodi në drejtim të vendeve më të zhvilluara europiane. Pasi diskutim që ky fenomen është manipuluar edhe nga organizata kriminale, të cilat duhet të goditen pa tolerancë dhe pa mëshirë nga organet ligjzbatuese. Çdo retorik që synon të nxjerrë realitetin dhe të evidentojë në ekstrem këtë fenomen, thjesht për qëllime të politikës së ditës, padyshim që synon të kontriboj qoftë edhe padashje në nxitjen e këtij fenomeni dhe jo në depurimin e tij. Nga Komiteti Drejtues Kombëtar I LSI-s, Meta pati një përgjigje edhe për kritikët brenda mazhorancës për punën dyvjeçare të qeverisjes PS-LSI. Dua të shpreh bindjen time se kjo mazhorancë është duke ecur në rrugën e duhur dhe ka ndërmarrë reforma shumë të rëndësishme, të cilat synojnë të japin fund informalitetit. Meta lëshoi edhe publikisht thirrjen që ka drejtuar edhe në mbledhjet e mbyllura të strukturave të LSI-s që kandidatët e shumicës të realizojnë një fushatë pozitive për betejën për kryebashkiak në 21 qershor. Kandidatët tanë të zhvillojnë një fushatë pozitive, jo duke u marrë me përfaqësuesit e tjerë që do të garojnë përballë tyre, por duke sjellë një vizion të plotë për zhvillimin e bashkive që ata marrin përsipër të kandidojnë dhe të zhvillojnë ato. Por kreun e LSI-së zgjedhjet lokale janë një ditë historike që hap një faqe të re për qeverisjen vendore. Do vazhdojmë me eksodin, do të shkojmë në Elbasan me Belinda Ruçaj, rreth 350 familje rome kanë ikur për të kërkuar azil, pavarësisht thirrjeve të përditshme që bëhen Belinda? Në fakt, Ilva, mirëmbrëma, janë rreth 350 familje të komunitetit të Rom të cilët janë larguar drejt vendeve të bashkimit Europian dhe se shkak mbeten kushtet e vështira ekonomike në të gjithë qarkun e Elbasanit që ka patur edhe sigurisht largimet të familjarve. Këtë fakt e kanë pohuar jo vetëm qytetarë të këti komuniteti, por edhe drejtues të shoqatave të cilët thonë se e dënojnë këtë akt, por nga ana tjetër, dhënia e një vërtetimi prej tyre I ndihmon së tepërmi qytetarët kur mbërrin në destinacionet e tyre. Në Elbasan, personat e komunitetit rom që janë larguar drejt Gjermanisë janë pajisur me një dokument para se të linin vendin. Përfaqësues të shoqatave rome thonë se vërtetimi se kujt pakicë u përkasin I krijon lehtësira aplikuesve për azil. Ne si shoqati pajisim me një vërtetim që këto qytetarë janë të komunitetit Ballkan Egjiptian ose Rom. Kjo I ndihmon këta që çdo vend që të ikin kanë një status që të njihen, se ne njihim në Unionin Ballkan Egjiptian, njihim në gjithë Europën. Ne mund të ketë edhe organizata që abuzojnë me dhënien e këtyre vërtetimeve, por nuk kam informacion se cilët janë apo çfarë kanë bërë. Ne duhet luftojmë për të arritur ato të drejta që na takojnë në shtetin tonë. Edhe I qytetarët e komunitetit rom dhe egjiptian thonë se kush I ka ndihmuar për të pajisur me vërtetimin, që sipas tyre do I nxjerrë nga varfëria përmes aplikimit për azil në Gjermani. Nga Enver Mustafaj morëm në vërtetim që kam vajtë në Gjermani. Qemi rom. U jam veti tetë në shtëpi. S'ka më asnjë për krahe. As pensione. As asistencë, as rrok. Unë do ikë për Gjermani tash. Do lë shtëpia të peng këtu në për Gjermani. E rrohet në këtë gjendje ku jemi neve? Nuk rrohet. Jemi të smura, jemi të paralizuar, kam burrin e kam të paralizuar.
vetë me ilaqe, pa ndim, pa gjë, pa asistent, pa asnjë gjë. Ku të ikim tash ne? Ha, pa punë, pa gjop, pa ndim ekonomike. Nga të dhënat e shoqatave rome, mendohet se janë rreth 350 familje të këtij komuniteti që janë larguar nga Elbasani drejt vendeve të Bashkimit Evropian për azil ekonomik. Në kuadër të fushatës së sensibilizimit, kryeqytetësit janë përgjigjur thirrjes së shoqërisë civile për të shpjeguar arsyet e largimit nga Shqipëria. Qytetarët kanë shkuar në murin simbolik të fletrufeve të Eksodit për gjendjen e tyre të varfërisë dhe të papunësisë. Po ngurdhim po bëk, Rama na mashtroi, nuk ka shpresë që qytetar na jep një shpresë. Po shtu kanë shkuar disa qytetarë në murin simbolik të Eksodit. Kryeqytetësit mendojnë se papunësia dhe varfëria janë arsyet që i bëjnë shqiptarët të kërkojnë azil. Nis Mathuri e shoqërisë civile thonë se këto shkrime janë një pasqyrë realitetit në Shqipëri. Unë shkuajta mungesën e punësimit dhe keq administrimin dhe mos funksionimin e administratës. Por mua është thelbësore që ky vend të filloj të mendoj dhe të veproj se si mundi punësoj shqiptarët. Në parlamentin jonë, sot është i marrë peng në kuptimin e debatit jo produktiv. Në fakt atje duhet vloj dhe duhet jetë tribuna ku duhet debatojnë hallet dhe arsyet sepse po ikin shqiptarët, çfarë duhet bëjmë ta ndërtojmë një vend më të mirë dhe më të bekat. Vendosëm të ngrinim të murin e fletrufeve, tek e cila çdo qytetar shqiptar i cili ka ndërmend ose i shkon në përmend që të largohet, të shkruaj arsyen e tij dhe të ri ngulur, ta ngulim me një gozh aty në simbolikën e të qëndruar të ngulur deri në zgjidhjen e këtij probleme. Çfarë shkruajtë? Dhe të shkruaj qeveria e sotme, një komision nga pushtetarët që ka këtu, edhe të verifikojë çdo shtëpi të zonës të Tekusit. I kam shkruar dhe zonën e komunës Surrët, që unë jam invalid, edhe dhvejnë në zonët të kërkuje drita që i kam papaguë, qofë gjenin ekonomike se sa hargjoj unë me diloma. Eksodi shqiptarve kryesisht në Gjermani, prej ditësh është një debat i nxehtë politike social, ndërsa shoqëria civile thotë se luan një rol të ndërmjetëm në këtë aktivitet, duke i dhënë mundësi politikanëve të njohin arsyet pse shqiptarët duan të lënë vendin. Dhe një nga arsyet është edhe varfëria dhe ekonomia e dobët. Për këtë ka folur sot krerët të lartë të financave në vend, në një kohë që kreditimi ekonomisë është shumë i dobët, biznesi kërkon amnisti të plotë fiskale dhe hapjen e bursës së Tiranës si një mënyrë alternative për të marrë financim. Duke folur në forumin për kreditimin, kreu i dhomës së tregtisë Jankaj u shpreh se biznesi po mbijeton me fajde, ndërsa ministri Cani dhe zëvendës guvernatori e Bankës së Shqipërisë shprehën shqetësim për nivelin e kredisë, por kërkuan edhe bashkëpunimin e biznesit. Mungesa e kreditimit e ka detyruar biznesin që të marrë para me fajde. Kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë së Tiranës, Nikolini Akaj, ka bërë thirrje qeverisë që të realizojë një amnisti të plot fiskale dhe të hapë bursën si mundësi për të ndryshuar situatën. Sepse nga ana tjetër ne kemi bërë dhe debate, por njëkohësisht kemi edhe të dhëna dhe statistika që supermarketet private tani është i drejtuar në raste sporadike edhe sistemit të fajdeve. Pra, kjo është edhe një ndër problemet që duhet trajtuar me kujdes, edhe si përmarja për të krijuar partneritetin e duhur, për të krijuar transparencën e duhur, i duhet jo vetëm amnistia fiskale si reformë e amnistisë, por për të ndikuar në luftën kundër informalitetit, në zbatimin e ligjeve të rrepta pas kësaj amnistie, si dhe në krijimin e kushteve të legalizimit të gjithë bilanceve të supermarketeve shqiptare dhe aplikimi i një bilanci për aktivitetin e tyre, dhe ajo çfarë ne mirëpresim dhe realisht e trajtojmë qoftë me ekspertët, qoftë brenda dhomës tregtisë, hapjen dhe funksionimin e bursës së Tiranës. Zëvendës guvernatorja Bankës së Shqipërisë Elizabeta Gjoni e cilësoi kreditimin në ritmet e tij më të ulta historike. Pikërisht për ritmet e ulta historike të zhvillimit ose të rritjes së kredisë në sistemin bankar. Dhe del nga këndvështrimi apo fokusi vetëm i sistemit bankar dhe bëhet një çështje makro, pikërisht se zë terren atëre kur rritja ekonomike është në nivelet më të ulta të saj. Por për ministrin e financave, nëse biznesi do të marrë kredi, ai duhet të paraqesë projekte të plota pranë bankave të nivelit të dytë. Sipas Canit, ekonomia do kohë që të ndryshojë ecurinë. Biznesi ka hallet e veta. Duhet paraqes projekte gjithnjë më solide, projekte gjithnjë më të kompletuara, projekte që mund të marrin rehat vulën e aprovimit nga sistemi bankar. Kreditimi në Shqipëri vijon të jetë i dobët duke u kthyer në një ngërç për ecurinë e ekonomisë në vend.
Ministri i Energjisë Gjiknuri sqaroi sot se neni debatuar në ligjin e energjisë dje në sallën e kuvendit për sekuestrimin e shtëpisë ka ekzistuar edhe më parë. I vetmi ndryshim sipas si është vendosja e barrës hipotekore nga ana e OSHE. Sekuestrimi i banesës mund të bëhet nëse konsumatori ka një detyrim prej 300 mijë lekësh ndaj kompanisë shpërndarjes së energjisë. Ministri i Energjisë Damian Gjiknuri ka shpjeguar nenin që parashikon sekuestrim të shtëpisë në rast të mos pagesës e energjisë elektrike. Kreu i Energjisë e ka cilësuar një fatkeqësi debatin e nisur për një nen që ekzistonte edhe më parë. Është fatkeqësi që ligji, një ligj aq i rëndësishëm me 110 nene, ka vendosur se debati vetëm dhe një çështje që aktualisht është në kodin procedurës civile dhe nuk ka ndonjë gjë. Dhe ju e dini shumë mirë që fatura si titull energjie, si titull ekzekutiv është vendosur shumë vite më parë. Nuk është vendosur nga ne, ka qenë titull ekzekutiv dhe do të jetë. Ka shumë konsumatorë të cilët marrin një pronë dhe kanë me detyrime të mëdha nga të tjerë të papagurat energjisë dhe kanë probleme për lidhjen e energjisë. Dikush duhet ta paguajë këtë. Dhe kjo lloj norme, për mendimin tim, do të sjellë një normim më të mirë edhe në tregun e pasurive patundshme. Por kur mund të rrezikoj që të zbatohet një procedurë e tillë? Sipas Gjiknurit, gjithçka nis në momentin që borxhi ka vlerën 300 mijë lekë të reja dhe në bazë të ligjit ndryshimi vetëm është në faktin se OSHE mund ta kërkojë vetë vendosjen e barrës hipotekore. Më pas ekzekutimi bëhet me vendim të gjykatës. Kjo procedurë bëhet fjalë për vlera 300 mijë lekë të reja që ran dakord dhe është një procedurë e ka kodi i procedurës civile. Dhe ka vetëm një ndryshim që sjell ky, që operatori mund ta kërkojë vetëm vendosjen e barrës. Pastaj ekzekutimi, çdo gjë tjetër bëhet sipas procedurave që janë kodin e procedurës civile. Ky ligj nuk është miratuar në seancën parlamentare pasi mungonte korumi dhe pritet të kalojë për votim në seancën e radhës. Ekspertë të medias dhe përfaqësues të shoqërisë civile kanë debatuar ashpër sot në Komisionin e Ligjeve mbi propozimin e deputetes Malinda Bregu për të sankcionuar me ligj fshirjen e komenteve fyese në rrjetet sociale, në median online. Një pjesë e tyre kanë quajtur të pa bazë këtë amendament, duke cilësuar edhe si agitacion e propagandë, teksa ranë në një mendje për vakumin që ekziston në fakt në kuadrin ligjor. Dishni materialin. Projekt ligji që synon të sankcionojë fshirjen e komenteve fyese në median online e ka shndruar opinionin publik në dy pole, nga ata që e cilësojnë censurë dhe nga ata që e shohin si të domosdoshëm. E njëjta gjë ka ndodhur edhe në Komisionin e Ligjeve, ku propozimi i deputetes Majlinda Bregu ka sjellë rebelimin e shoqërisë civile, të cilët e kanë cilësuar si agitacion propagandë. Ky është neni 55 për agitacion e propagandë, i kërkuar nga zonja Majlinda Bregu në mungesë totale transparencë, ka një qëllim shumë qartë: të mbroj pushtetarët nga urrejtja e popullit. Ky ligj që po sillet sot tu është për të mbrojtur ata lart nga ata poshtë. Në rast se ti mendon se nën një lajm për mua, për Vasilikën, për Fredin, për një nga ne, qoftë për ty nesër, duhet dalin dhe t'jen komente të cilat fillojnë dhe mbarojnë me fjalët e fjalorit dhe me librin e shtëpisë, unë këtu nuk jam dakord me ty. Kjo nuk është liri media, ky është abuzim. Sepse kjo është të cënosh dinjitetin dhe figurën e tjetrit. Këto palavrat që flet ti pasaj për agitacion propagande, për marrëdhënie pushteti me opozitën e opozitën me pushtetin, mbajte ka jo faqja jote. Ekspertë të medias e shoqërisë civile ndonë se të ndarë në kahet të ndryshme pro dhe kundër, ishi në një mendje kur bëhet fjalë për kuadrin ligjor. Ai është i paplotë dhe se duhet të konsultohet nga ekspertë europian. Unë nuk besoj se në popullin real, dikush do të pranoj që të mbrohen ata që dalin me maska në rrugë për të grabitur qytetarët, dhe në popullin virtual ta lejojmë dikë me mask që të bëjë të njëjtën gjë. Nuk mundet që dikush të fshihet mbas një identiteti anonim dhe të thotë çfarë ti shkoj në mend apo çfarë i nxjerr barku, duke thënë se kjo është liri shprehje. Flitet për autoritet, flitet për mekanizma, flitet për praktika botërore. Këto janë paqata. Futesh në një pushë aq delikate, dhe unë nuk po them që qëllimi i mirë dhe nuk po them që duhet të bërë, por për aq kohë sa flet autoritet, mekanizma, praktika, unë them që nuk e vendosim dot me këtë punë. Një rol i veçantë mbi vendoset edhe APEK, autoriteti që duhet të marrë masa për të mos lejuar aksesin publik në portalet elektronik, nëse nuk janë të publikuar atë dhënat e plota të administratorit të portalit dhe mënyrat e komunikimit me të. Detyrim ky që përfaqësuesit e medias e hodhën poshtë duke deklaruar se ata nuk janë kompetent për përmbajtjen e komenteve. Në tryezën e Komisionit të Ligjeve u vendos që kjo çështje të marrë një debat më të gjerë për shkak të çështjes sensitive që paraqet. Megjithatë, mbetet në dorën e deputetes Bregu për ta çuar ose jo në parlament.
Cili do tjetë fati i byros së hetimit të ngritur si pas modelit të FBI-së? Andi Qosja ka biseduar sot me disa ekspertë siguris dhe qëfar të kanë thënë, Andi? Përshëndetje, Ilva. Rëzimi i byros kombëtare të hetimit dhe rëzimi cili si pas ekspertit të siguris kombëtare është një nul, është bërë mirë, sepse dublonte organin e prokurorisë. Nga nga tjetër, eksperti për sigurinë kombëtare, Arianit Dyrmyshi, ka theksuar faktin se ky organ ligjvënës i cili nuk u miratua mund të përdore politikisht nga maxhoranca. Nga nga tjetër, pavarësisht se ky ligj u rrëzua rreth një javë më parë nga gjykata kushtetuese, maxhoranca nuk dorëzohet, pavarësisht në këtë ligj kanë marrë pjesë ekspertët më të mirë të FBI-së. Duhet theksuar, Ilva, se qeveria ka kërkuar kohë e cila do të bëjë të mundur ndryshimin e ligjit dhe më pas për ta dërguar përsëri në parlament. Për më tepër ndjekim kronikën. Byroja kombëtare e hetimit është nul dhe gjykata kushtetuese nuk ishte asnjë mundësi përveç se të rrëzonte ligjin e propozuar nga maxhoranca. I këtij mendimi është eksperti për sigurinë kombëtare Arian Dyrmyshi. E pa diskutueshme që vendimi i gjykatës me gjithësi ishte edhe me unanimitet. Është nuk vjet në diskutim, domethënë që mendoj që të gjithë do ta marrin dhe ta vlerësojnë si të drejtë të gjykim. Thjesht nga pikpamja ligjore, është një mos përputhje, një mos harmonizim. Pra bie ndesh vetvetiu me një institucion tjetër. Dyrmyshi është kritik edhe për Ministrinë e Brendshme, e cila do të drejtonte FBI-në shqiptare, ndërsa nuk përjashtohet mundësia që Byroja Kombëtare e Hetimit të përdorej edhe politikisht. Potenciali për të përdorur edhe për qëllime politike ngelet, është i madh. Kështu që shkon pa u thënë, por unë po marr si argumentim atë që duhet ishte preokupimi të gjithëve në Shqipëri, që me veprimet që bëjmë sa arrim që të ruajmë ekuilibrin midis të drejtës dhe ofrimit të sigurisë, pra të krijimit një mjedisi të sigurt. Pavarësisht të rrëzimit, qeveria tha se do të bëjë ndryshime ligjore për ta miratuar këtë ligj. Është deri diku një hap bosh, është një maxhoranca që në kryet herës duhet ta kishte ekzaminuar në mënyrë teknike, pra në mënyrë dhe të kishte kuptuar që në kryetherës që ky hartim në këtë mënyrë i kësaj predispozite bie ndesh me legjislacionin ekzistues dhe të mos ta kishte ndërmarrë këtë veprim, por të gjente mjetet e tjera. Rreth një javë më parë, gjykata kushtetuese rrëzoi me votë unanime ngritjen e byros kombëtare të hetimit, edhe pse për hartimin e tij asistuan ekspertë të FBI-së amerikane. Gjyqtari i apelit, Gjingjoni dhe bashkëshortja e tij nga dita e sotme nuk do të jenë më persona në hetim nga prokuroria e Elbasanit, e cila ka vendosur mbylljen e hetimit ndaj antarit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë dhe bashkëshortes së tij Elona Çaushi. Sipas argumentimit ligjor, prokurori i çështjes Bledar Mustafana i thotë se shkak për këtë vendim është bërë vendimi i gjykatës, e cila nuk ka lejuar zgjatjen e hetimeve për akuzat e falsifikimit dhe refuzim për deklarim të pasurisë. Gjoni u padit nga LDKP për fshehjen e 3 milion euro pasuri, shkak për shtyrjen e hetimeve janë bërë edhe për nga mbritja e letërporosive që prokuroria priste nga dy shtetet huaja, nga Gjermania dhe nga Franca. Nga aktet e hetimit rezulton se Banka Societe Generale në Strasbourg, në Francë, ka konfirmuar derdhjen e shumës prej 300.000 euro në total, fakti konfirmuar nga kjo bankë në Tiranë. Doshi, ndërkohë do të flasim për çështjen e deputetit Doshi, i cili, ashtu siç kishin premtuar dhe avokatët e tij, e kanë çuar çështjen sot në gjykatën kushtetuese për të kërkuar rrëzimin e vendimit të kuvendit dhe atë të prokurorisë. Tom Doshi kërkon lirin 2 muaj përpara zgjedhjeve vendore. Nëpërmjet avokatëve të tij ligjor, ai është drejtuar gjykatës kushtetuese. Do thotë që të shfuqizohen si antikushtetues të dy vendimet, qoftë vendimi i kuvendit, qoftë vendimi i kolegjit penal. Janë shkelur dispozita të rëndësishme kushtetuese, janë shkelur dispozita të rëndësishme të akteve ndërkombëtare përgjithsisht të pranuara dhe të ratifikuara nga Parlamenti i Shqipërisë. Avokatët kanë komentuar dhe deklaratat e prokurorit të përgjithshëm, i cili tha një ditë më parë se çështja Doshi ka marrë një tjetër drejtim dhe se motivet e vërteta të kësaj çështje do të bëhen publike në gjykatë. Siç e dini, deri tani nuk ka folur me prova të komunikojë një akuzë konkrete, por në kuadrin e llafeve. Dhe vazhdon të hap tymnaj për të krijuar një opinion publik ndëm zotit Doshi. Në fakt, po bën të kundërta. Ende dhe sot e kësaj dite nuk ka një vendim shterues që të ezauroj gjithë problemin që lidhet me akuzën e vrasjes. Të mërkurën e 29 prillit, prokuroria pritet i komunikoj akuzat tret pandehurve, Tom Doshi, Mark Froku dhe Durim Bami,
një nga oficerët e policisë gjyqësore të prokurorisë së përgjithshme, u paraqet në spitalin ku ndodhi të shtruar Mark Froku për ta njohur atë me akt ekspertimin e sendeve të gjetura në shtëpinë e tij. Oficeri I prokurorisë së përgjithshme Arjan Muça ka qenë I shoqëruar nga dy avokatët e Mark Frokut. Ndërkohë, Ora News siguron sendet që janë sekuestruar në banesë deputetit Froku ditën e arrestimit. Flitet për një orë kamera, telefon, laptop, stilolaps kamera. Referuar burimeve nga organi akuzës, pretendohet se përmes njërit prej këtyre objekteve janë xhiruar disa nga pamjet nga lokali Viva. Sipas pretendimeve të deputetit Tom Doshi, në këtë lokal është përgatitur dhe skenari I vrasjes së tij dhe I deputetit Mill Fufi. Mark Froku ka refuzuar të përgjigjet oficerit të policisë gjyqësore, duke bërë që seanca të zgjat vetëm 10 minuta. Ekspertimi nuk kishte asgjë me vlerë për hetimin dhe për akuzën, në fakt akuzë nuk ka. Ishte thjesht një seancë komunikimi e akteve të procedimit, të ekspertimit. Por ajo që ne në intereson në këtë moment është vetëm gjendja shëndetësore e tij. Është e rëndë. Është ndërhyrje që do të kryhet ndaj tij. Kryhet patjetër për shkak të rrezikohet dhe jeta e tij. Mark Froku ndodhi I shtruar prej 2 ditësh në këtë spital, pasi la ambientet e paraburgimit të 302-shit. Të shkojmë në Maqedoni ku duket se dhe atje ka viktima e pasoja nga eksodi I emigrantëve klandestinëve që kërkojnë të arrijnë vendet e Bashkimit Evropian. Anjola Amza, çfarë ka ndodhur realisht? Po Ilva, mirëmbrëma, 14 persona kanë humbur jetën pasi janë shtypur nga një tren. Ata të në fakt ishin 50 që po ecnin në shinat e trenit, teksa në këtë moment ka ndodhur dhe tragjedia. Në fakt ata ishin shtetas nga Somalia, Afganistani dhe Siria. Lajmi është konfirmuar edhe nga kryeprokurori I Maqedonisë, ndërkohë ne kemi edhe dëshmi të tyre, të cilët tregojnë ku shkojnë, nga vinë dhe pse kanë lënë vendin e tyre. Kronika. Persona kanë humbur jetën pasi u shtypën nga treni në hekurudhën Shkup Veles. Viktimat ishin pjesë e një grupi prej 50 emigrantësh, të cilët po ecnin në shina me destinacion vendet perëndimore. Në tentativë për të shmangur mes dheun e tragjedive, emigrantët nga Afganistani, Somalia e Siria kanë gjetur vdekjen nga treni linjës Selanik Beograd. Sipas shoferit të trenit, mbi shina ishte një grup I madh njerëzish dhe pavarësisht përpjekjeve nuk ka arritur të ndaloj makinerinë. Stojan Jovanovski, fermer I zonës, thotë se çdo ditë shikon shumë emigrantë që lëvizin nëpër shinat e trenit apo shtigjet e fshatit. Da, po mina, pa sigurno stotina ujë po mina. Usho qindra njerëz që ecin në shinat e korridore, gjithkohës, shpesh vinë më kërkojnë ujë apo sende të tjera, shprehet ai. Të premten, një grup emigrantësh arriti në kryeqytetin serb Beograd, disa në këmbë, disa me autobus e të tjerë me autostop. Ata ikin diçka e dhe kërkojnë normalitet. Në Afganistan and for me very problem, Taliban problem. Në Afganistan kemi një problem shumë të madh me talibanët dhe për këtë arsye po shkojmë në një tjetër vend, thot Badera Uar, duke shtuar se destinacioni I tij është Gjermania. Shumë prej tyre ngurojnë të flasin, por ata që arritën në Serbi thonë se për ditë me radh janë përballur me urinë dhe rreziqe të tjera. It has a lot of dangers like you walking in the forest. There were animals, a lot of animals. Ka shumë rrisqe gjatë rrugës, si për shembull ai kafshëve të egra në përpyje. Rezervat ushqimore mbarojnë, uji gjithashtu, por edhe I ftohti në përmali është I padurueshëm. Shumë net nuk kemi fjetur fare si pasojë temperaturave tepër të ulta, thotë 17 vjeçari Mohamed Osman nga Afganistani. Kurse Mohamed nga Mali shprehet. I have no choice. I just want to go to Europe, find better life there. Unë nuk kam zgjedhje, dua vetëm të shkoj në Europë për një jetë më të mirë, sepse nuk mund të jetoj në Afrikë. Qeveritë e Ballkanit thonë se po luftojnë për të përballuar fluksin e migrantëve. Sipas autoriteteve, emigrantët kërkojnë azil vetëm për të shmangur arrestimin, por destinacioni I tyre mbetet perëndimi. Ndërkaq që Armenia ka përkujtuar sot të 100 vjetorin e vrasjes masive të armenëve nga Turqia gjatë luftës së parë botërore, jemi me pamje të drejtë për drejta që vijnë nga ceremonitë të ndryshme që po organizohen në vend, në cilat kanë marrë pjesë jo vetëm personalitetet vendase të politikës, por edhe të huaja. Ka qenë I pranishëm presidenti I Francës François Hollande dhe ai I Rusisë Vladimir Putin. Ka një debat të madh në fakt për këtë çështje, pasi Armenia kërkon që vrasja masive të konsiderohet genocid, pasi ata pretendojnë se turqit kanë vrarë 1.5 milion armenë gjatë luftës së parë botërore, por Turqia nga ana tjetër jo vetëm që refuzon të pranojë pikërisht termin genocid, por ka kritikuar edhe Papa Franciskun për përdorimin e këtij termi, duke e konsideruar pra pjesë e klanit të së keqes. Turqia pranon vrasjen, por kërkon që të mos përdoret ky term, ndërkaq që Gjermania dje për herë të parë përdori termin genocid, duke u bashkuar kështu pra klanit europian për përdorimin e këtij termi, por jo atij amerikan, pasi
Barack Obama në fakt është shumë skeptik në përdorimin e këtij termi pasi kërkon që të ruaj marrëdhënien delikate me Turqinë. Po Ilva. Faleminderit Anjola, një event i madh në fakt dhe më në fund duket se edhe Perëndimi po reagon për çështjen armene, çështje që në politikën shqiptare mbahet heshtur për arsye të një misie strategjike me Turqinë. Por ne do të mbetemi tek Greqia, e cila është përplasur me akuzat e ashpra nga samiti i Eurogrupit për shkak të ngjecjes së negociatave. Sipas burimeve nga Riga, nga ku do të mbahet ky sesion, mësohet se kolegët e kanë quajtur amator dhe aventurier ministrin grek të financave Varoufakis. Ministrat e jashtëm të Eurozonës kanë kritikuar Greqinë për ngjecjen e bisedimeve që do të sjellin edhe një marrëveshje përfundimtare për të shpëtuar vendin nga kriza. Sipas informacioneve që vijnë nga Riga e Letonisë, ku ministrat janë mbledhur në një samit dy ditor për të diskutuar posaçërisht për zgjidhjen e problemit grek, mediat e huaja raportojnë se kolegët e kanë quajtur amator dhe aventurier ministrin grek të financave Janis Varoufakis. Shefi i Eurogrupit, Jerun Dijsselbloem, tha në konferencë për shtyp se Greqia ishte përgjegjëse për kohën e humbur në këto dy muaj të fundit dhe se koha po mbaron për dorëzimin dhe aprovimin e listës përfundimtare të reformave për të përfituar edhe këstin e fundit të programit të shpëtimit prej 7.2 miliard eurosh. The responsibility for that lies mainly on the side of the Greek authorities. Finding an agreement is first and foremost in Greece's interest. Përgjegjësia për këtë është kryesisht autoriteteve greke. Gjetja e një marrëveshje është pikë së pari në interes të Greqisë. Ne i qëndrojmë besnik marrëveshjes së 20 shkurtit, ndërsa situata do të vlerësohet sërish në takimin e radhës në maj. Edhe kreu i Bankës Qendrore Evropiane, Mario Draghi, paralajmëroi se institucioni që ai drejton mund t'i vendosë kushte shumë më të rënda Greqisë për të mbajtur gjallë bankat greke, përballë zhvillimit të ngadalë të situatës. Pavarësisht se i kundërshton masat shtrënguese, ministri grek i financave Janis Varoufakis tha se Greqia ka rënë dakord për të bërë disa lëshime, siç është heqja e pensioneve të parakoshme. Megjithatë, i bëri thirrje kolegëve të BE-s të përqendrohen tek pikat e përbashkëta dhe jo ato të kundërta, si edhe shtoi se nuk ka rrugë tjetër përveç zgjidhjes së situatës. Jemi me sportin, Glendi Tafaj, nga shorti që ka rënë tashmë me skuadrat, mund ta parashikoni kush është fituesi në Champions League? Është e vështirë të përcaktohet në këtë nivel kaq të lartë futbolli siç është Liga e Kampionëve. Megjithatë, kryesoria është se do të jenë me të vërtetë super sfida gjysmëfinalet pa Barcelona, Bayern Munich dhe Juventus Real Madrid. Guardiola për herë të parë do të thjesht si kundërshtar në Camp Nou kundër miku dhe trajneri aktual të Barcelonës Luis Enrique, një takim që pritet të jetë mjaft emocionues. Nëse Juventusi ashtu si bëri herën e fundit në vitin 2003 në gjysmëfinale, do të ketë përballë një armatë si Real Madridit me hyje të kalibrit të Cristiano Ronaldos apo Gareth Bale-it, ku sigurisht synimi të dyja skuadrave do të jetë finalja e Berlinit. Takimet e parë do të luhen më 5 dhe 6 maj, ndërsa sfidat e kthimit një javë më vonë. Për më tepër kronika. Goglat peshkojnë për italianët Realin e Madridit, ndërsa për Pep Guardiolën Barcelonën. Ancelotti përballë ish skuadrës, sikundër edhe Guardiola do të rikthehet në Camp Nou. Çfarë gare, çfarë ndeshjesh. Tre kolozë europian, por të ndrosh mundet, kanë cituar kështu më njëherë mediat italiane. Unë nuk kam frikë nga skënd, janë fjalë të para të Carlitos Tevez të Juventusit. Në këtë sfidë që shikon Juventinët luajnë ndeshjen e parë në Juventus Stadium dhe të dytën në ferin e nxehtë të Santiago Bernabeu. Ndërsa Pavel Nedved citon se Juventus do të bëjë dy ndeshje të mëdha, pastaj do të shohim, thot ai, nëse do të jetë mjaftueshme për të vazhduar në aktin e fundit. E megjithatë, Nedved nuk kursehet në batutën e tij. Ata të Realit janë monstra në fush. Ndërsa Butragueño i Realit shpreson të rjaftësoj disa lojtarë të dëmtuar, ku Luka Modric nuk do tjetë ndërsa Benzema e Gareth Bale mund t'ja dalin deri për atë ndeshje, teksa e ka konsideruar Juventusin një skuadër legendare. E ndërko, në sfidën tjetër, Barcelona Luis Enrique zgjen Bayernin e Pep Guardiolës, ish skuadra e Pep, në një betejë emocioni, nostalgjie, sfide, por tashmë edhe revanshi në heshtje. Guardiola do të shkojë në atë impiant ku kori dhe skaliti suksese pafund përfshirë edhe trendin e karrierës së tij. E jashtëzakonshme, një kthim në Camp Nou por tashmë si kundërshtar. Gjysmëfinalet e para të Champions League janë parashikuar në datë 5 dhe 6 maj, ndërsa ato të kthimit do të luhen në datë 12 dhe 13 maj. Për para se të fillojmë me intervistën e mbrëmjes, do të ndjekim Spitalin Amerikan, i cili organizoi për herë të parë në Shqipëri Kongresin Multidisciplinar Mjekësor Ndërkombëtar. Mbi 500 mjek nga vende të ndryshme morën pjesë në këtë ngjarje, teksa i pranishëm ishte edhe zëvendës ministri Peleshi dhe ministri i Shëndetësisë Beqaj, të cilët vlerësuan në nota maksimale stafin e Spitalit Amerikan dhe erisit mjekësore që sjell në Shqipëri.
Spitali Amerikan sjell për herë të parë në mjekësinë shqiptare Kongresin multidisiplinar mjekësor ndërkombëtar. Mbi 500 mjek nga vende të ndryshme shkëmbyen eksperiencat e tyre mjekësore, teksa për zëvendës kryeministrin Niko Peleshi dhe ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj. Kjo shënon një tjetër dëshmi të përparësisë që ka Spitali Amerikan. Me një eksperiencë më shumë se 8 vjeçare dhe që në një farë mënyrë ka vendosur një standard i cili edhe institucionet tona të kujdesit publik mund ta përdorin si një benchmark. Momenti i organizimit të aktivitetit është shumë i rëndësishëm, sepse është tamam momenti kur ne po vlerësojmë eksperiencën 5 vjeçare 2010-2014 të ciklit të parë të edukimit vazhdim, po analizojmë atë dhe është momenti kur po ndërtojmë ciklin e ardhshëm. Mjekësia moderne bashkohore nuk e harron atë tradicionale, ashtu si kurse ishte dhe nderimi me certifikata mirënjohje së figurave të shquara të mjekësisë në Shqipëri, me styre e para gruaja kirurge Rushen Golemi. Mjeku nuk është punonjës, është misionar. Për të 9 vit të radhës, Spitali Amerikan operon në Shqipëri duke patur në rend të parë shëndetin e pacientëve.